Edi Rama u kthye nga Bruxelli dhe nxorri orkestrën në rrugë për të festuar një datë që ka 10 vjet që e mban peng. Festoi siç e ka zakon, edhe para 4 vjetësh, me dekorata, shampanjë dhe fishek zjarre, hapjen e negociatave, duke i gënyer shqiptarët sy për sy, se negociatat ishin hapur. Ngriti flamurin e BE-s, ndërkohë që vlerat e saj i nëpërkëmb çdo ditë. Mjaft të kujtoni fyerjet në adresë të përfaqësuesve të vendeve europiane, kur i kritikuan amnistinë fiskale. Foli Simonist për opozitën dhe konsideroi të ndarë, duke i mbyllur syt para bashkimit të madh popullor dhe opozitar në shtat korrik. Partia Demokratike e ka përshëndetur dhe do ta mbështes pas një hezitim procesin e çeljes së negociatave, duke theksuar se ato i hapen Shqipërisë dhe prirjes evropiane të vendit, jo qeverisë. Ne jemi Partia e Integrimit, e ides së parë të ti, e nënshkrimit të MSA-s, paraqitjes së kërkesës për pranimin e Shqipërisë si vend antar në BE, liberalizimit vizave dhe marrjes së statusit të vendit kandidat nga Komisioni, të cilin e bllokoi pikërisht Edi Rama. Jemi partia antarësimit të plot të vendit në NATO. Për filluar negociatat, vendi kandidat duhet plotësoj vetëm kriteret politike. Të tjera duhet përmbushen gjatë fazës së negociatave. Nëse vendi nuk bën progres, negociatat ngecin në vend. Çdo vend antar mund të kundërshtoj mbylljen ose hapjen e kapitujve të antarësimit. Se cili vend antar mund të pengoj avancimin e negociatave nëse nuk përmbushen kriteret e kërkuara. Reagimi i Bundestagut Gjerman dje ishte i qartë në këtë pikë. BE nuk do të jetë thjesht vëzhguese dhe këshilluese proceset e brendshme nga sot e tutje. Kjo do të rrisë presionin mbi qeverinë dhe do ta bëjë të vështirë që ajo të mbuloj të metat dhe hilet pikërisht me propagandën e saj të zakonshme. Të gjitha këto dëshmojnë se për Edi Ramën procesi i negociatave është mision i pamundur.